shkruan Ylli Pata. Pas një heshtje të gjatë, ardhja e sotme e Lulzim Bashës në Kuvend tregoi se gushti nuk do të jetë fare pushim për Partinë Demokratike, pasi bëhet betejë reale politike, që në fakt duhet të ishte mbyllur një vit më parë. Por si gjithnjë në këtë vend, e sidomos në Partinë Demokratike, gjërat lihen për në fund, e pa ndonjë plan apo një vizion të qartë se ku duhet të shkohet. Ajo që Edi Rama u thot shpesh në kuvende si pas të gjitha gjasave, e thot me një djallëzi të menduar, ju bie keq të dyja palve për të tentuar më pas një reagim emocional nga opozita, e cila në logjik përveç se mban mbi shpinë pa kënaqësim publike ndaj qeverisjes, është institucioni numër një i politikës reale në një demokraci parlamentare. Nga se qeveria po në letra, si pasoj e punve të përditshme, është edhe menaxhere krizash, apo zgjidhës emergjencash, apo edhe problemeve komunale. Opozita bën politikën e menduar dhe prodhon ide, fjalime, koncepte, padyshim plane, programe, promovon njerëz që nesër do të jenë menaxherët e qeverisjes. Por këtu Cecila Pal në kupolën e PD-s pra nga lart, bën atë që është më e lehtë, vërtet nxi në fytyrë, përbetohet për njerëzit që bëjnë gar, kushan më shumë e më rënd Edi Ramën, i cili u ka mësuar dhe lexuar lëvizjet dhe i provokon pa pushim. I nxjerr nga telat e normalisht për të gjithë vjen ai imazhe spektakël që ne e njohim e stërnjohim gjithë këto vite. Po kjo mënyrë gare me pjesës së Berishës dhe asaj që mbështeti Lulzim Bashën përpara 6 marsit është një demelëk Stamboli. Betejë e vërtet në PD zhvillohet në bazë dhe ajo është shumë herë më e qartë, më e organizuar dhe me një vizion të qartë politike taktik. Mjafton të merret për bazë Partia Demokratike e Shkodrës, një degë e rëndësishme pasi kemi të bëjmë me bastionin politik e hambarin e votave të PD-s që nga viti 1990. Atje sot kemi përplasje të dy pjesëve të PD-s, foltores së Sali Berishës, e cila është në shtet nëpërmjet bashkisë që e mori Bart Spahia e grupit të vjetër të Voltana Ademit së bashku me një suitë zhurmë më madhe e rrjetit organizativ të PD-s. Pjesa tjetër nuk është në pushtet, madje është pa pushtet prej se Voltana Ademi ka qenë kryetare bashkie. E sot Bart Spahia ka hequr edhe ata pak armiq që kishin mbetur në strukturat e bashkisë së Shkodrës. Kjo degë drejtohet nga Xhevdeta Muli, një themelues i PD-s e familje e përndjekur dhe Xhamal Bushati, ish kandidat i PD-s për kryetar të bashkisë së Shkodrës. Ishte e dega e Shkodrës që i dha Lulzim Bashës shpresën për të luftuar berishizmin. Ishte kjo pjesë që mori përsi për dhunën verbale e akuzat, por që u përball me qetësi, por me një hidhësi të papar, të cilën Sali Berisha nuk e kishte provuar ndonjëherë në Partinë Demokratike. Xhevdeta Muli i përmendi Sali Berishës 1997 duke folur me gjuhën e njerëzve dhe jo të burokratëve të PD-s që cilsonin thjesht rebelim komunist, por Basha i la atë vetëm si për fushatën e 6 marsit, sipas kur u largua edhe pse ata e mbështetën fort edhe sot. Pikërisht me këtë mënyrë se si bën politik duke tentuar të kapë atë pjesë radikale të militantëve që janë ende të verbuar nga Sali Berisha. Nëse Lulzim Basha dhe të tjerët duan realisht të bëjnë politik brenda PD-s, duket që këtë ta bëjnë me pjesën më të arsyeshme që ka shumë përfaqësues edhe sipër, po nuk i promovon kush si Roland Beko apo Xhevdeta Muli, Xhamal Bushati e të tjerë. Janë këto figura që mund të kenë efekt kur godasin Edi Ramën dhe Partinë Socialiste. Tashmë majoranca është në mandatin e tretë, logjika e goditjes për të arsyeshuar është miopi. Vjen natyrshëm në idenë se opozita do të duhet të krijojë një model të ndryshëm me atë të Edi Ramës. Ata që duan të bëjnë karrierë në Partinë Demokratike vijnë nga ishrrjeti i nomenklaturës pushtetare të PD-s e bëjnë këtë vetëm sepse nuk kanë realisht simpati dhe mbështetje në bazën e vërtetë dhe më të shëndetshme të demokratëve. Moralizëm, kushdo mund të dalë në qytete të sjellë zërat që vijnë nga degët. Letnis nga Shkodra në një përcjellje të qendrimit të anëtarëve të PD-s, por asnjë emision apo panel darke nuk është marrë me këtë argument, por thërrasin të vetmit që vetëm bërtasin që të mos hapin fushën e opozitës për të rinj, se pas 25-ës vjen edhe një tjetër që për zhurmë bën garë me vetë Berishën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.